Njësit akomoduese dhe ato të shërbimit në funksion të turizmit në Gjirokastër janë përballë një sfide për sigurimin e punonjësve në prag të sezonit turistik, i cili thuajse ka filluar. Fluksi i pritshëm në rritje i turistëve ka dhënë shenjat që në 3 muajt e parë të këtij viti, me gati dyfishim të tyre krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit të kaluar. Statistikat realisht janë dyfishuar. Ne këtë pritshmëri presim, domethënë, për gjatë gjithë vitit që nga numri që kishim vjet, të kemi një dyfishim si vjet. Po thuj se ka na gjithë bota, edhe kam qënë një ditë lartë në Muzeu në Armëve, dhe në Zelanda, e rejnë Amerika e Veriut ka patur, por ata që mbizdo të rojnë janë Spanjol, Gjerman, Italian, Francez. Për këtë arsye, administratorët e njësive të shërbimit ka nisur të bëjmë planet për të siguruar punonjës, në mënyrë që të ruajnë cilësinë dhe pritshmëritë e turistëve. Dhe në kushtet e mungesës së theksuar të krahut të punës brenda vendit, pritet që agjencitë të angazhohen për të afruar punonjës të huaj. Të gjithë bizneset do marrin masa që të sillin punonjës nga jashtë, nga punonjës nga vendet e Azis, Filipine, Bangladesh, Indi, do vinë dhe ata të futen në organikën e punonjësve tanë këtu, se pa tjetër që ndërkërkohet të përballohet ritmi edhe ritmi i shtuar i turizmit që ne të mos çalojmë në ofrimin e shërbimit. Sipas të dhënave zyrtare, në 3 muajt e parë të këtij viti, Gjirokastrën e kanë vizituar 4000 turistë, kryesisht të huaj, pa përmendur vizitorët vendas.